A do të arritë Donati të barazoj rezultatin?
Në mesin e fushës vendoset topi i basketbollit dhe dy garuesi duhet ta godasin atë me topa të tenisit për ta shtyer topin e basketbollit deri te vija e bardhë e pjesës së kundërshtarit. Ai i cili kalon vijën e bardhë e fiton lojën. Garën e fiton ai i cili i pari fiton 3 raunde. Loja ka 5 pikë. Pra, si që e pa në dhe në prezentim, loja e parë top me top. Keni zgjedhur lojtarin cili do të luajë Goni? Po, para se ta zgjidhim lojtarin, kam në emër të ekipit i urojmë sukses e ekipit kundërshtar në këtë sfidë. Fitofshi. Do të fitojmë. Fitofshi me ne. Do të fitojmë. Fitofshi. Edhe nëse fitojmë një makinën, është më vështirë për të vendosur. Po, fitojmë një makinën për punë konfliktit interesi, do fillojmë të azgjësojmë njëri tjetrin. Po ju keni më lehtë të vendosur. Keni më lehtë njëri tjetrin. E zon Jusha fiton makinën. Po ne kemi edhe motorin, kështu që ka ju merr motorin, ose për tjetër pastaj më falë, bie fjala që nëse një nga ju të dy është beqare dhe vajza ndërkohë si beqare, i bie për zgjidhjen e makinës, i bie që të martohen për të marrë makinën. E kjo është do të thonë u krye edhe ky emision. Ej, faleminderit shumë. Ish kraci, faleminderit. Kalon. Keni zgjedhur lojtarin? Ma vesh e Kush do të luajë? Jo, s'mendoj me zgjedh lojtarin, po cili do po më Don? Ha? Dhe që donatin këtë radhë. Kalojnë edhe te fusha? Po, kalojnë te fusha. Po, lojtar cilë E na tjertë me najt, ha? Tjertë të lërinë. Ne themi të shtymë në 10 vjet. Po. Ne kemi votuar. Se ja kemi marrë dorë ty. Nuk keni drejt futni në fush, domethënë prej atje i gjuni topat, edhe çu po në prezentim topi duhet ta kaloj vin për me fitu. Kush do të luajë nga ekipi ju? Agroni. Goni? Hajde. Top. Goni, a ke qeni suksesshëm në ushtri për gjujtja o jo? Për gjuajtje? Po. Gjuaja femra. Sa to pa kemi drejt një mos. Te femrat futet edhe kafshët. Kam qenë gjatar, domethënë. Ky është. Ta presim startin. Po. Loja po fillon për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Gjithçka është gati mes këtyre dy garuesve, të shohim se cili prej tyre do të jetë më i suksesshëm në Donatin e pikën e parë. Një duartërkytje për Donatin. Bravo, Doni! Goni! Pika e parë për grupin Zyrja për gjithçka. Shiko, më duket se fusha këthe është kështu e pjerët. Goni! Qa i bove. Duket topi që nga femën, moshkull. E hangra. Po e lash se gjithmonë e kundërshtarin e marrë dhe e gënjej. I jap lojën e parë. Gjithçka gati për raundin e dytë. Garuesit startojnë. Shohim se cili do të jetë më i suksesshëm tani në raundin e dytë. Start! Është më i suksesshëm në fillim Llakaj, i cili mirë po sërish Donati e gjuan topin, e ka ndalur Llakaj. 2-0 për Donatin. Është e një lojë. Edhe një. Më e suksesshme Zyrja për gjithçka në 2 raundet e para. Goni edhe kështu edhe ashtu e unë belojnë se u fute në fush. Po. Unë e paranova humbje në burë. 3 topë për je. Unë e paranova. Raundi 3 do të zhvillohet vetëm sa për sy e faqe. Jo, s'është sa për sy e faqe. Është për çështje dinjiteti. Atëherë gjithçka gati. Është ndryshe 3-0, ndryshe 2-1. Bëni gati dhe filloni kur të jeni gati. Shohim nëse Agron Llakaj do të arrit ta ruaj dinjitetin e tij në këtë raund të tretë. Startojmë. Start! 2-0 për Zyrën për gjithçka, ja dhe topi i tretë. 3-0 për ekipin e Donatit. Pikët e para për ekipin Zyrja për gjithçka. Kjo ishte fitore me mik. Sepse kjo ishte me pjerët pjesa këteja. Ishte me pjerët. Me i thate kundërshtari bravo i qoftë, unë e pranoj humbjen, kalojmë në zgjedhjet parakoshme. Jo, ja, pa një asjellë. Dhe janë fitore vetë. Me nder shok. Qysh e matëshe. Loja e parë, pra ka 5 pikë,
Fitoria I takon ekipit Zyres për gjithçka. Sot ata merr rrotën e parë. Jo, ti do të bëj. Pra rezultati është 5-0, Goni. Duhet përqendrim pak më. Jo. Pranoj, humbja pjesë e lojës, apo s'është lojë. Loj motivues. Ka humbje. Unë pranoj, unë thash në fillim. Deri tash kanë fitu Fenerin e makinës. Loja parë pra Goni mbaroi, I kemi edhe shumë lojra tjera, se cila lojë është. Besoj tek ardhmja. Humbje dignitet. Goni tash jemi 5 me hiç. 5 me hiç. 5-0 rezultati. Kalojna në sfidën e dytë, ta shohim se çfarë sfide kemi tani. E pa qartë, neve në shfaqet një fotografi e një personi apo produkti marke të njohur. Ju duhet të tregoni se kush është në këtë fotografi, apo çfarë shihni në të. Fillimisht ajo shfaqet shumë e turbullt dhe shkon duke u qartësuar. Në çdo moment ju mund të përgjigjeni, por I pari që përgjigjet është ai që e shtyp gongun. Nëse përgjigja është e saktë, atëherë fiton pikë. Nëse përgjigja është e gabuar, atëherë pikë fiton kundërshtari. Kjo garë ka gjithsej 3 lojë. Kandidati apo grupi që fiton më shumë pikë është edhe fitues I kësaj gare. Fotografia mund të jetë e personave publik, logo të emisioneve ose markave të njohura. Gjithsej ka 3 raunde. Kjo garë vlen 2 pikë. Ashtu si që më në prezentim, një quiz simpatik. E keni zgjedhur lojtarin kush do të nga ekipi juaj? Ne na duhen edhe një gjysore me u konsultu. Gjysore? Po. Lutëm një pauzë shumë të shkurtër dhe kthehemi përsëri. Vazhdoni me. Jeni gati? Harroni pas ta fillojmë ne. Kadria është enigmat, ai e do këtë humbë. Po. Atëherë merrni vendet? Ne e kemi lyrën. Tu, Po. Trafështisht atë, mirë. Përshëndetje. Ja ta uroj humbjen prej tashit. Këto e keni fotografin? Aty, Ka kjo? Okej. Edhe do të thotë sapo ta vreni se çfarë shifet në fotografi, e shtypni butonin, gongun. Okej. Ai që është shtyp gongun I parë, ka edhe drejtën e përgjigjes. Ose ai që shtyp gongun I parë, Po që- klasi kundërshtarit. Po qoftë ja fut kota I që shtyp gongun I bari, e ka mund Merr drejtë. pikët, I morën Pikët kalojnë në ekipin tjetër. Do ja fusur shkot ti. Jemi gati? Loja po fillon për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Atëherë me qenë se është një lojë e tërvjesisë mentale dhe fizike, kisha lutur një duar trokitje për këta 2 garues që memzi po presin shfaqjen e kësaj fotografie. Shohim cili prej tyre do t'jetë më I shpejt që ta shoh se kush është në këtë fotografi të fshehur. Do të ishte mëkat nëse asnjëri nuk do ta qëllonte këtë fotografi, pasi që të mos ju jap shumë përgjigje, por e keni afër aty. Cili do t'jetë më I shpejt në gong? Është lyra. Lyra e shtypi gongun. Po do të prej. Atë raundi parë fitohet nga grupi Zyrja për gjithçka, përgjigja e saktë. Loja Donat e Qosja. parë, fitoria I takon Zyres, Do të duket thaj përgjigja që- është e saktë. Ta shohim edhe fotografin deri në fund, Donat. Unë desha me thonë George Clooney mustaqe, po. Inxon. Shumë e mirë. Po. Kalojmë edhe në po, raundin e Po ne dytë. me ka shumë e fitu nave. Ta shohim edhe raundin e dytë, kadro përqendrim. Shohim nëse grupi I milionerit do ta fitoj pikën e parë në këtë. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Gjithçka gati. Zoti Kadri duhet të jetë më I shpejt, të jetë më afër gongut. Mos gabo me prej. Shohim nëse do të arrijë që të e zbuloj se kush është në këtë fotografi. Duhet edhe shpejtësi, kadro. Kjo është me shtyp gongun, pa pro burro. Më duket se Zoti Kadri është gentleman I vërtet, nuk po ka dëshirë ta shtyp gongun para zonjushës. Të shohim se kush është në fotografi. Kape ka dose. Vjen, kadro! Shtypë! Dhe është ekipi milionerit që I bie gongu I pari. Cila është përgjigja?
Gon milioneri, gon paka. Pika e parë. Përgjigja e dytë e saktë. Bravo Kadro. Ja, unë fitova prap. Tani jemi 1-1. Pas 2 raundeve, rezultati i barabartë, shkojmë edhe me një raund tjetër. Përcakton edhe fitoren e kësaj gare. Jemi gati për raundin e tretë. Qëta është dalone, garante. Për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Raundi që do të na dhuroj fituesin e kësaj gare që do t'i fitoj 2 pikë të ardhshme, shpresojmë se milioneri do t'jetë më afër pasi që është minus 5 pikë për momentin. Cila është përgjigja e saktë e kësaj fotografie të paqartë? Është një objekt mjaft i njohur, sigurisht enigmatët e njohur duhet ta njohin këtë objekt dhe ja gongu për zyrën për gjithçka. Kapi, Tour Eiffel. Kula e Eiffelit. Përgjigja e saktë, kula e Eiffelit. Faleminderit. Pikë të reja për skuadrën zyra për gjithçka. Përpjekja ishte dinjitoze, ishte e mirë. Urime humbja. Faleminderit. Si e qysh nga fillimi, Marrim pjesë fitoren ekipi tuaj. zyra për gjithçka ka ardhur për fitore, nuk ka ardhur për humbje. Ki punë me neve, dosta. Te në fund. Dhe në finale. Po i shalë. Loja e dytë më janë edhe 10 akoma. Ta shojmë edhe rezultatin. Rezultati është 7-0 me pikë, do të thashtë. Më mirë të ishte 5 me minus 2. Jo, ai humbi 2 loj, humbi 2 loj, kjo fitoj 2 loj. Ai veç një ka fitu. Loja kishte 2 pikë. Po, loja totali ka 2 pikë. Po e kontestoj rezultatin, do të kontestoj me fund. Tani do vazhdoj. Në fund mund të themi që nuk e njohim rezultatin. Loja duhet të bëhet prapë nga e Unë parë. po një ankesë gjykatës. Tretën për një ankesë që keni. Një për një. Ha që kemi hallë se do qemë gjykatë. Për fitore pa ose për humbjen, ankesë s'ka. E di gjykata pas e çon. Pra, mbaroj loja e dytë, ne direkt kalojmë në lojën e tretë. Ta shohim se çfarë na pret sfida e radhës. Hedhja e varseve të rrobave. Lojtari mban në dorë 10 varse dhe nga një largësi prej 2 metrash, i hedh ato në një shufër të vendosur horizontalisht në mënyrë që t'i varë ato. Lojën e fiton ai që varë më shumë sosh. Koha nuk është e limituar. Kjo lojë ka 3 pikë. Ashtu si që po më dhe në prezentim, na duhet dikush që ka punu në për butiqe, ka punu dikush në juve. Ose që ja ka varu në një gjëje. Po, Që ditja vari. Ditja vari. kush do t'luj nga ekipi? Kjo është bashkë loja vari, ha? Kjo është loja rëba cipsa. Ekipi milionerit i pari, kush do t'luj nga jo? Po? Teja. Qëfar duhet bëj këtu? I merë varset edhe primi jo me kalu. Jemi gati për lojën e radhës. Bea fillojnë shenjet. Loja po fillon. Qëndrim maksimal. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Atër gati gjithçka për Femiun, një duar trokite ju lutem, është një lojë shumë e vështirë kjo të varen këto varse. Shohem nëse do t'jeti sakt Femiu, sigur se me batutat e tia dhe me varjen e varseve. Momentalisht është i pasakt në tentimet e tia Femiu. Edhe tentimi i katërt i pasakt, shumë afër. Për qëndrim themi, ekipe të 92. Atëherë t'ju tregojmë se çdo lojë sjell pikë, kështu që ekipi milionerit nuk duhet të dëshpërohet, duhet të fitojë ato pikët që të barazohet së paku me zyrën për gjithçka. Ja pika e parë. Edhe një varse tjetër për Femiun. Dhe vetëm një varse e saktë, megjithatë shumë punë e mirë për Femi Ferratin. Jemi gati edhe për lojën e Fatosit. Fatos,
Je gati? Vynë edhe një kësi, bre, ju lutna. Edhe një? Loja po fillon për Ma shpejt, lutë shka. 4, Ma shpejt. 3, 2. 1. Loja starton. Shojmë se çfarë do të bëjë Fatosi tani, veç se ka bërë hile në fillim. Jo, s'ka bo hile. Shojmë nëse do t'jeti sakt në tentimet e tia, nëse është jaftë ta varsën ashtu njëjtë. Ja, çfarë tentimi! Mu me më falë, e vetë të saj bune, në copa të Me njerë me të parë, Fatosi. Shojmë se çfarë do ta ketë tentimin e dytë. Bravo. Me rëndësi është që ta varë edhe një varse për të i fituar të 3 pikët. Pas varsës edhe me rëndësi është pjesëmarrja. Shkon huqë edhe varsja e tretë. Bravo! Pa dirë! Edhe një tentim tjetër i pasakti Fatos Kryerziu. Shojmë se nëse do të arrit ta fitoj këtë. Fatosi ti duhet një duar të rokitje, një mbështetje publiku, hajde! Ja tentimi i dytë i saktë apo jo? Shojmë edhe sa varse i ka Fatosi dhe 3 më duket i ka në dorë. Emocionet, po. 3 tentimet e radhës do t'jenë shumë të rëndësishme. Peshe baba! Lumbi peshe Po baba më të koncentrojnë, së është I lutëm një duar të rëkytje për ta të koncentruar Fatosin edhe më shumë. Ja, Fatosi! Arrin që ta varë dhe varsën e dytë dhe pikët janë për ekipin Zyrja për gjithçka. Paroj edhe loja e Ate tretë. zhujt atë punit, ka e zhujt. Ta shojmë edhe rezultatin, por Fatosi ka ardhur garë në të vërtetë për fitore. Le, pas të tregon rezultatin, s'do 2 minuta të ashtu. Se na deprimon. Rezultati është 10 me... Çdo minutë rezultati. 10 me hiç. 10 me hiç Shumë mira. në favor të Zyrës për gjithçka. Dje kes për ju. Pare, shiko. Jemi mirë. Ora në fund një keni më shumë se ne, shife, 2-0 e njësh. Një keni më shumë se ne. Ama sa e di unë krejt milionera s'kan fillu për 0-s. Milionerat edhe mos me fitu, nuk është shumë garanci. Janë milionera vetë. Gjithmonë në mision të... Ndërsa punën më të madhe edhe te kompanitë e mëdha bojnë ata në zyre, ndërsa Milionera Ata t'je fitojnë. po Po dhe bo. kalojna në sfiden e radhës ta shohim çfarë na sjell kjo sfidë. Ping pong. Kjo loj luhet në shift. Njëri duhet ta shërbej bashkëlojtarin e tij me topa, kurse ky i fundit duhet i pres ato dhe t'i fus në shport. Loja zgjat 2 minuta. Fituesi i lojës është ekipi që ka futur më shumë topa në shport. Kjo loj ka 10 pikë. Ashtu si që e famë, pra, loja e radhës është ping pong. Kjo garë shumë interesante. Duhet luhet me 2 lojtarë, jo 2 lojtarë luajnë. Dy nga një ekipa, njëri duhet ta servoj. Mistër Vokopolat, qëndro atje. Shërbe, cili po shërben? Kadriu shërben, prej atje, ha? Këto Kadri, po. Ti e shenusi. A duhet futemi këto? Kjo, do përpiqem. Kadri këto. Ka do dush futesh në hark. Po. Edhe i servon. Te mia duhet me shenu. Kadri, ke raket më bu? Me raket, ha? Po, ja, te këmba. A që ka kështu kjo? Po. Kadri është shumë e gjutë. A bën një provë, apo jo? Ajt një test, vesh një provë. Ja, s'kate. Gjysore provë. Jemi gati? Gati? Gjithçka është gati, ta presim edhe Kadria. Kadri gati? Gati. Feja? Super gati. Loja mund të startoj, përqendrim. Loja po fillon për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton.
njëra prej atyre lojve që është e limituar në kohë, 2 minuta do t'i kenë Kadriu dhe Femiu që të qëllojnë sa më shumë topa në sport. Shpresojmë se do t'jenë të aftë të qëllojnë së paku disa topa në sport. Ja njëri, 4 kutje i lutën për Femiun dhe Kadriun. Ju lusim që të e inkurajoni këtë grup prej 2 garuesve me një duar trokitje tjetër. Ja dhe një tentim i saktë nga Femiu, ja dhe i treti. 1 minutë e 27 sekonda dhe në përfundim. 3 topa momentalisht për ekipin e milionerit. Llakaj me motivim shtes për 2 bashkëlojtarët, ja dhe topi 4. 1 minutë e 10 sekonda, ja dhe topi 5. Loj fenomenale 2 lojtarëve të grupit të milionerit. Topi 6 ka qëlluar në sport. Minuti i fundit i kësaj loje. Edhe 50 sekonda kanë mbetur deri në përfundim. Ju lusim që ti gjuani topat më shpejt, sidomos Kadriu duhet të jetë më i shpejt. Më vigjilent Kadriu gjithsesi. Shikojni se sa i aftë është Femiu ta përkraj me një duar trokitje në mënyrë që të fitojnë pikët e para. Kadriu. 20 sekondat e fundit të kësaj gare. Edhe një qëllim nga Femiu. 10 sekondat e fundit. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Patos, të lutem, mos protesto. A tani gjithmonë shumë. Të lutem. Nair, të lutem. 2 i shoj, ba. Okej, çfarë bëu? Nair. Hajde fe. Enes, se po ti numërojnë topat e futur në sport. Mund të bëni gati edhe ekipi ju. Lëri ti numërojnë dhe ata, lëri. Komisioni? Ti numërojmë topat në sport. Sa janë gjithsej? Vetëm 2. 12 topa deri në fund. 12 topa për ekipin e milionerit. 12 topa. Shohim nëse ekipi i familjes moderne do t'jetë më... Tu nga tjeta. Familjes moderne. Dyrja për gjithçka tani. O kry moti. Jo, prova s'ka, jo. Prova s'ka. Jemi gati. Prova s'ka. Patos gati. Donat. Po në rregull. Jemi gati. Loja po fillon për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. 2 minuta kohë dhe për ekipin zyrja për gjithçka. Fatosi dhe Donati që momentalisht janë duke kryesuar së bashku me Lyrën do tentojnë që të i kalojnë 12 topat, ja topi i parë. Një top për 10 sekonda për Donatin, i cili duhet të jetë më i saktë. Gjithsesi, nëse dëshiron t'i kaloj 12 topat në sportën e milionerit. 2 topa, 2 gjuj. 1 minutë afro 30 sekonda deri në fund. Ja, se të koncentru. Ndoshta duhet Donati ta provoj backhandin e tij. Topi i dytë. Ja dhe i treti. Duhet i motivojmë ta lojtar me një duar trokitje, ja dhe topi i 4. Hajde tos. 1 minutë e 10 sekonda deri në fund. 4 topa momentalisht për Donatin dhe Fatosin. Ja dhe topi 5. Hajde tos. 7 topa i kanë mbetur për ta kaluar sfidën. Minuta e fundit e kësaj loje, ja dhe topi 6 dhe i 7. 50 sekondat e fundit. Duhet jetë më i shpejt Fatosi tani. Shërbe ma shpejt. 5 topa më para janë ekipi milionerit. 40 sekonda, topi 8. 35 sekonda deri në fund. 8 topa në sportën e zyrës për gjithçka. 9,
Ja dhe topi 9, Duart Rokitja dhe topi 10 dhe 11. Vetëm edhe një top, 15 sekonda deri në fund. Arrin të barazohet rezultati. 10 sekondat e fundit. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 dhe ka fituar. Ka fituar zyrja për gjithçka. 13 me 12 për 10 pikë të reja për zyrën për gjithçka. 13. 13 ka janë. Një pikë ma shumë të gole. Aja ti nuk rojë Ja, Lia. Topat kanë qenë Edhe loja e 4 shumë interesante, prap fitoria i takon ekipit zyrja për gjithçka. Goni thot se zyra manipulon. Natyrisht. Zyra korrupsioni në zyra. Po, normal. Mos vjedhin 13 pikë. Fakten këtu nuk ishte korrupsion, ishte gjithçka para publikut. Po pse publiku nuk i lidhet, po magjistarët ç'a bëjnë? Topat ishin më të rënd, topat që luajtën ta ishin më të rënd. Po e vërtet. Se vresha pe... Edhe gjujtja ishte me e bukur. Jo, si ishte gjujtja me e bukur, ishte rastësi. Milionerët me shumë arsyetime. Rezultatin nuk pe themi hiq, e thot Kadria. 20 me hiq. Milioneri mbetet milioner. Milioneri pra mbetet 0 pikë. Atëherë, të gjithë e presim sfidën e radhës, se cila do tjetë ajo. Rikthehemi të dashur miq pas një pauze të shkurt. Për gjithë ata që sapo janë kyqur në ekranin e Super Sfides, ju njoftojmë, kjo është një format i ri, është një format ndërkombëtar, ato ku është shfaqur deri me tani ka pas suksese jashtëzakonshme. Si duket deri me tani edhe tek ne veç Suksese ne kemi, sidomos grupi jonë suksese. Sidomos sukseset ishin nga ekipi i zyrës për gjithçka. Do të thotë dy ekipe janë duke garuar mes vetit deri me tani kemi arritur në lojën e 4. Rezultati është 20-0 në favor të ekipit të zyrës për gjithçka. Ta shohim se cila është sfida e radhës. Vrapimi me pengesa. Garuesi duhet të vrapojnë me këmbë të lidhura dhe t'i kaloj 2 pengesa. Të dy garuesi startojnë në të njëjtën kohë. Por ai i cili i pari i bën 2 xhiro kthehet te vendi i startit, aty ku e pret thyerja e 20 vezëve me kokë. Garuesi më i shpejt është fituesi i lojës. Kjo lojë ka 5 pikë. Pra, si që pam edhe prezantimin, është garë e vrapimit. Ta shohim se kush do të luaj këtë lojë nga ekipi milionerit, keni përzgjedhur. Ky dallohet për thyre vezësh. Po. Janë pensionista do të thotë që unë ka driu moshë madhe. Janë më të moshuar. E kemi thyrë vezën shpejt. Janë mysafir, kanë ardhur, do të kanë bërë 300 km. Veza jonë është tharë tani. Ne na thy veza. Po. Edhe me që këta 2 se kanë kokën me vete, unë e kam atë për bujon. Atëherë, Femi dhe Fatos vini në pozicionin e startit, këtu. Po. Duni t'i lidhë një këmbë me ata. Po. Vrapimi fillon anej, dërsa Femi janë në kundër. Gati jemi? Gati. Loja po fillon për 4, 3, 2, 1. Loja starton. Nisëm të dy garuesit, shohim se cili do t'jetë më i aftë në këtë vrapim me pengesa. Produksioni s'është në rregull. Jashtë, Fatos. Edhe një qarkë e keni. Ku po shkojmë? Shohim se cili do t'jetë me vrapimin e dytë më i shpejt. Duket se Femiu është në e përsi momentanisht. Shkojmë me Duart Rokitje.
Femiu ndalet për një moment. Tani vjen ajo faza më e vështirë e garës. Tani thyerja e vezëve me kokë. Shohim se sa javë do t'jetë Femiu në këtë garë. Mua më duket se të dy garuesit kanë merituar pikë për këtë sfidë. Shoj e feve. Edhe unë e këtë. Pusi, mere në qato që rëndure, po të e në qato. Mere ka ditu Femia, ka vetë edhe një vezë më utyrë, e pato. Atër loja e fituar nga Femiu i cili theu më shumë vezë. Ekipit të milionerit. Unë në fitoria po. Dhe ishte dinjitoze. E ma. S'ke fer. Hajde djali në. S'ke fer se produksioni. Kreti pranojnë, a vesh me vek, kur të pranojnë? Produksioni se mi këshin lonë vetë këtu. Pa, ishte qëllim këtë këto. Ishte qëllim këtë. Si ku me 4, kjo e mur anën. Mori peshna. Edhe urzu. E qëllim që ka qeni? Prandaj një. Humbja jo dinjitoz. Prandaj. Pranoj, E pranoj. Papa, hajtë bëjtë në aty për një sigur nga një flokë për ti. bukur po duket. Pato se e pranoj humbjen. Është ushqyese për flokun. Shumë e mirë. Hajde rezultati, të lutem, duhet do rezultati. Tash me padorim. Rezultati është 20 me 5 me Shumë me 5. zyrës për zyrës. Apo ja shpëtoj pesa. Do të bëj pesa. Kjo lojë kishte vetëm 5 pikë. Ka problem. Do të bëj në atë të Vazhdoj. Loja e radhës me siguri do t'jenë akoma më interesante. Super sfida është një sfidë interesante. Super sfidë, ka sfidë. Ta shohim sfiden e radhës. Basketbol nga Kolovajza, luhatësja. Garuesi luhatet në Kolovajz dhe gjatë luhatjes ai e merr topin në këmbë dhe gjua në kosht për të shënuar. Gjuajtjet bëhen vetëm e këmbë. Lojën e fiton garuesi që shënon më shumë kosha. Koha është e limituar në 3 minuta. Kjo garë ka 10 pikë. Si që po me dhe në prezentim, edhe publiku, mezi po pres këtë lojë interesante. Keni zgjedh kush do të luaj? Kalojnë atë? 3 do luaj. 3 pove se do të shënoj. Do shënoj Feja. Feja, hajde Feja. Unë do shty, Unë do të një vësh Kadri do japi topa. Okej. Po, do fillojnë ja, po fillojnë ta. Cili ekipi milionerit i po? Unë do shënoj. Fehmia shënon, Fehmia është 7 lartë. E thef shikomë. Atëherë shohim se si do të gjendet ekipi milionerit. Gjithçka jemi gati, publiku është gati, një motiv për ekipin e milionerit. Start! Për fillon. Për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Atëherë fillon edhe kjo sfidë gjatë 3 minuta për grupin e milionerit. Shohim nëse do të arrijnë të e qëllojnë të paku njëherë topin në rreth. Shumë afër ishte Femiu e merr topin edhe njëherë. Më i saktë edhe një tentim. Loaqi mirë për Femi Ferratin. 2 minuta e gjysmë deri në përfundim të kësaj sfide, ja mundësia e tretë. Edhe njerë Femiut. Pika. Tentim tjetër nga Femiut, duhet jenë më ta. 2 minuta e 20 sekunda.
Edhe njerë tenton këtë goditje Femi Ferrati. Nuk ka kosh sërish për Femiun e as ekipin e milionerit. Tentim tjetër. Shumë afër, t'i japim kurajo Femiut dhe ekipit të milionerit. Shkoj me një duar trokitje, ju lutem. Për më shumë kurajo. Femi ke edhe 1 minutë e 45 sekunda për ta qelluar topin. Ja tentimi Femiut shumë afër për të e futur topin. 1 minutë e 25 sekunda për Femiun që gjuan mirë po nuk arrin të shënoj. Femiu duhet të tregoj këtu aftësitë e tia në basketbol. Edhe më tej nuk është disak. Femi Ferrati në tentimin e tij të radhës si pa sukses. Minuta e fundit, kemi hyrë në minutën e fundit Femi. Shkojmë me një tjetër duartrokitje, ju lutem për Femiun. Femiu po mundohet ta ngulis topin në kosh. Ja tentimi më i afërt i Femiut deri tani. 40 sekonda deri në fund. Ja dhe një tentim shumë afër është Femiu që të e qëlloj. Së paku 1 pik ta shënoj. Ja pika e parë! 25 sekonda para fundit, 1 pik e shënuar nga Femi Ferrati. Edhe pika tjetër. Më në fund më duke se ja ka marrë dorën apo këmbën, si të thoni. 10 sekondat e fundit, ja dhe pika e tretë. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Dhe përfundon sfida për Femiun dhe grupin e milionerit. Një loj e jashtëzakonshme. Bravo Goni. Një garë. Urime. Femi, urime. Ishi mirë. Urime. Një loj e jashtëzakonshme, një loj shumë e çuditshme, edhe se të gjithë kemi luatur, por këtë kombinim mes basketbollit dhe luhatës se kemi bërë kur. Tani për herë të parë në media tona shihet një garë shumë interesante. Kalojnë edhe me ekipin Zyra për gjithçka. Shkoj me një duartrokitje më të fuqishme, i lutem. Unë e shty. Nëse Zyra për gjithçka do t'jetë më e aftë për të shënuar 3 pika më shumë. Benisim countdown. Super, veç shkullëm, që shtë Startojmë garën ekipi Zyra për gjithçka. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Dhe nis lojën e tyre dhe Zyra për gjithçka do shojmë nëse do t'jenë në gjendje të shënojnë më shumë se 3 pik në këtë garë shumë interesante që i ka 3 minuta. Aq ishin pikët që i qëlluan ekipi i milionerit me në krye Femi Ferratin, i cili është dashur të jetë më i mirë. Do të shohim nëse Zyra për gjithçka do të jetë më e aftë. 2 minuta e 35 sekunda deri në fund. Edhe më tej probleme Zyra për gjithçka. Mos më shty shumë ditë pa të marrë topin. 2 minuta e 20 sekunda. Pa të marrë topin. Edhe më tej punë e vështirë. Drog. Ja tani një taktik tjetër e Zyrës për gjithçka, shohim se nëse do të ketë sukses. 2 minuta deri në fund. Ja tentimi i parë i pa suksesshëm. Shkojmë me një duartrokitje për motivim për ekipin Zyra për gjithçka, ju lutem. 1 minutë e 50 sekunda deri në fund. Edhe më tej asnjë pikë.
Zyra për gjithçka. Shumë të drejtë. 8 minutarë. Taktika që po e vendos Zyra për gjithçka nuk i pëlqen ekipit të milionerit që është ngritur në këmbë dhe po proteston 1 minutë e gjysmë deri në fund. Edhe më tej vazhdojnë me fuqinë e tyre. Zyra për gjithçka nuk ka pikë edhe më tej. 1 minutë e 20 sekonda. Ekipi Zyra për gjithçka nuk duhet të dëshpërohet pasi që Femiu arriti vetëm në 20 sekondat e fundit të shënoj. Ja tani po e afrohemi minutës së fundit, shumë afër koshtit është Zyra për gjithçka. Ja minuta e fundit. Edhe më tej pa pikë për ekipin që është duke kryesuar këtë garë. 50 sekonda deri në fund. Shkoj me një duar trokitje. Shumë afër për ta fituar në garën e parë është ekipi milionerit dhe kanë kuptuar këtë 3 garuesit e këtij ekipi që janë në disavantazh. 30 sekondat e fundit. Edhe më tej asnjë pikë. Vazhdojnë tentimet e tyre Donati, Fatosi dhe Lyra për ta shënuar së paku një pikë. 20 sekondat e fundit. Edhe më tej pa pikë për ekipin që po e kryeson këtë garë. Ja tani po futemi në 10 sekondat e fundit. 10, 9, 8, 4, 3, 2, 1. Dhe pa pikë përfundon kjo lojë për ekipin Zyra për gjithçka, që do të thotë se ekipi milionerit i fiton pikët. Loj e jashtëzakonshme, një loj shumë e bukur. Fitoria i takon ekipit të milionerit. Femiu ishte shumë i saktë. Shënoi gjithsejt 3 pikë, 3 kosha. Jo komqare. Gjatësia jam e komplet është sa kom të këti. Në një. E dyta unë e kesh me fustar. Edhe kom provu. Ofertë pa erë që e tha. Ofertë pa erë. Po, e pranojmë. Pa të si duket është dosh para lojes t'i nërëni këmbë me Lyre. Shire, na me Lyra qenë me këmbë modest, shkurta. me qenë modest, edhe më s'me shku këtë 10-0 avde. E la punën e E vezve. dikush fatkeqësia? Në ato që ishin punë tona, si që ishte ajo fotografia tjera, fitu aty ju. Në ato që është punë e Zyrës, do më thënë që humbët ju. Tu që e pranojmë Jo, humbjen. unë po thom vish një sekundë. Unë gjatësia e me komplet është sa kom të këti kundërshtari kanë. Edhe e dyta unë isha me fustan, ama si zoj lujta basket, Loja është e sinqert, s'ka lidhje se me çfarë luhet. Po nëjse dhe vish, po dhëm. Gjithsesi, kjo garë na sjolli shumë dramë, shumë emocion, Jo bide drama, gjitha emocione, shumë. argëtime, jo drama. Ishte edhe dramë. Dramë për ata. Dramë për Jo, për neve këtë të rëllëm. 2 pikë kështë e kjo. 10 pikë. Ne jemi gjele që kënojnë vone. Jemi gjele që kënojnë vone. Gjela që kënojnë vonë. Për ne ishte argëtim, për ata ishte dramë. Dramë, ta shadi se mu po të rëllëm. Ta shojmë se cila është loja e radhës. Me padurim e presim edhe lojën e radhës. Rezultati. Por para se të shkoj me lojen, rezultati është 20-15. Bravo! 15. Kjo loj kishte 10 pikë. Ja, stop. Rezultati është 20-15. Se një marrë vesh në fillim që lojt e para kanë ma pak pikë. Jo, Se sakto. cila loj ka pikë të O, ku veta. fshihet lepuri, avash avash. O, ma, qysh 20-15, s'ka shansë. Rezultati pikë loja tani. rikëthejmë çdo moment. Ta shojmë Jo, sfidën e me kjo e radhës, shqitën e loja. cila është ajo dhe sa pikë ka. Vozitja. Njëri nga garuesi duhet të vozis në për një shteg të vështirë me shumë kthesa. Gara zgjat nga starti deri në fund të shtegut dhe nga aty garuesi duhet të kthehen përsëri në pikën startuese. Koha nuk është e limituar. Garën e fiton ekipi më i shpejt. Kjo lojë ka 15 pikë. Pra, si që e pojmë, loja vozitje. Kush do t'luj? Pe ekipës tonë vëzhuj Donat. Donat. Ne do të vëzhuj. Okej, kalojmë Donat. Ne kemi shokun e Valentino Rosit.
Do filloj ai pari. Po startojna me ekipin e zyres Pa problem, humbja e tyre. për gjithçka. Ta shohim Donati. Me që të humbun të partë, bile. Donat, Kujdes, duhet. kujdes. I ki gjithsej 2 gjira, ashtu si që e pamë në prezentim. Kur ti është gati, me njofto ta startojmë. Gati. Publiku, Donati është gati, dan 1. Start! Atëherë është nisur Donati, vjen në kthesën e parë mjaft mirë. Shohim se si do ta kaloj kthesën e dytë, është një kthes mjaft e vështirë kjo, megjithatë Donati shumë mirë e kalon këtë. Dhe tani diçka probleme për Donatin, duhet të kthehet prapa. Donati ka probleme Jeton! që të kthehet prapa, të shohim nëse do të arrit ta bëjë këtë me sukses. Është një kthes në të majtë shumë e vështirë dhe kjo arrin ta kaloj edhe këtë Donati. Kjo kujtojmë se kjo i ka 2 gjiro dhe ja tani gjiroja e dytë. Me krah. Donati me një kohë mjaft të mirë momentalisht. Tregon edhe aftësitë e tij si vozitës i shpejtësive. Duhet të kthehet prapa dhe ta vazhdoj shtegun aty ku e kishte mbetur. Shumë afër që ta përfundoj edhe gjiron e dytë. Është garuesi i ekipit që është duke kryesuar. 15 piki ka kjo loj për fituesin. Momentalisht 1 minutë e 17 sekunda janë duke kaluar për Donatin. Shohim se ku do t'jetë fundi. Shumë afër fundit dhe ja këtu është fundi për Donatin. Donati nuk e ka kuptuar lojen, te gjiro e dytë ka patur 2 minuta, i llogaritur 2 minuta. Sepse dasht 2 gjiro, dërsa Donati i boni 4, te gjiro e dytë ka pas 2 minuta e 2 sekunda. Ashtu. Domethënë numërohet te gjiro e dytë. Ashtu. Mbaroj. Shkojna me ekipin e 2 milionerit minuta e 2 sekunda. tek studio 2, Fehmia, Ik mos çako. një shofer i jashtëzakonshëm. Atëherë të shohim tani se çfarë do të bëjë Femio, a do të arrijë kohë më të shpejt. Ju lusim për një duar trokitje. Bravo! Për Femi Ferratin. Një kaskader i ri. A do të jetë i shpejt me motorin e tij, njëjtë sikur se me gjuhën e tij Femi Ferrati. Ta shohim tani. Cila ishte koha e Donatit e nis? 2 minuta e 2 sekonda. 2 minuta e 2 sekonda për Donatin pas 2 gjirove të këtij shtegut. Shohim tani Femiu se çfarë do të bëjë. Fillon edhe pas gjiros dytë kthehesh prapë këtë. Okej. Jemi gati? Gati. Publiku, Fehmiu është gati. Start! Niset Femiu me pak probleme me veturën e tij, megjithatë futet në kthesën e parë. Bravo. Shohim se je mirë. çfarë do ta ketë kohën e tij. Mjaft mirë futet edhe në kthesën e dytë Femiu, siç duket ka eksperiencë në vozitje të shpejtë. Mos e ul kokën. Diçka probleme me veturën e tij Femi Ferratit. Shohim tani gjithçka është në rregull, duhet të kthehet në një kthes të fortë në anën e tij të djathtë. Aty, e para tani. Momentalisht kanë kaluar 40 sekonda, edhe më tej nuk ka përfunduar gjiroja e parë për Femi Ferratin, edhe një duar trokitje i lutem. Ja futet në rrethin e dytë Femi Ferrati. Shumë afër që të e kaloj kohën e Donatit. 1 minutë deri me tani. Ja tani 1 minutë e 2 sekonda për Femiun që është në përfundim të gjiros së dytë, të rrethit të dytë. Dole, bravo, halal, aty, jemi para tani. Bravo. Dhe ja kthesa e fundit për Femiun që është
Shumë më shpejt se sa Donati në cak. 1 minutë 20 sekonda për Femiun, që i fiton 15 pikët e radhës për ekipin e milionerit. Bravo! Shkoj me një duar trokitje i lutem për milionerin. Ja, spranoj. A do të spranoj? Për të bërë arsyet që s'është nxeh motori, po nema. S'është nxeh motori. Unë po ta hap dorën si dosh, s'është nxeh motori, se pranoj. E kuptoj gjendjen e mundit. Se pranoj. Na dorën mi s'është më me atë në tjetër, unë e pranoj jo. Ja, se pranoj. A bën unë me bunja? Po. A bën? Pas emisionit do ta bëjmë edhe tjetër. Ja, valla, s'është interesant. Ta shohim tani rezultatin. Se qesh Një miku shesh i rikthim i pari. madh i ekipit të milionerit. Rezultati 20 me 30 në favor të milionerit. Një garë shumë interesante, një garë e jashtëzakonshme. Fatos bëu gati për sfidën e radhës. Ale, okay. Ta shohim se cila është sfida e radhës. Hedhja e lugës. Nga një lartësi e vogël, lojtari duhet ta hedh lugën në filxhanin e kafes. E shëlluar llogaritet hedhja kur luga arrin të mbetet brenda filxhanit. Lojtari gjatë hedhjes së lugës nuk guzon ta ulë dorën poshtë harkut. Lojtarët kanë të drejtë vetëm në 5 hedhje. Koha nuk është e limituar. Kjo lojë llogaritet 2 pikë. Pra, siç e pamë edhe në prezantim, një lojë relaksuese. Donë përshëndrim. Unë paralajmërova që mos u nxitoni me këto rezultate 20-0 e tjera, sepse darda ka pishtin mbrapa, thot populli ynë i mençur, shumë ardashës dhe shumë punëtor shqiptar. Shkojna, cili do të luaj nga ekipi? Ne s'do të luajmë, bojkotojmë këtë lojë. Po, edhe ne dakord me ju mbështesim. E anulojmë tërësisht këtë lojë, pra. Jo, po bëj gol. Jo, bra, ne se përbojmë. Kush do? Lyrë? Është shumë e vështirë veç. Okej. Kalojmë Vete Prezita. Nuk ke drejt ti shosh më poshtë këtë. Loja po fillon. Aprov. 5, 4, 3, 2, numëror 1. luga që mbetet në Loja filxhan. starton. Atëherë gjithçka është gati për Lyrën që të qelloj filxhanin me lugën e saj. Tentimi i parë pa suksesshëm. Shohim tentimin e dytë tani, Ma lart. një lojë që vlen 2 pikë. Duhet të ju përkujtojmë se deri në përfundim janë edhe 5 lojë pas ja tentimi i tretë i suksesshëm. 1 pikë për Lyrën në këtë. Shëlluar deri me tani. Ja dhe tentimi tjetër i suksesshëm, do të shohim nëse edhe tentimi i fundit do të jetë i suksesshëm. Dhe pas 5 gjuajtjeve, 2 tentime të sakta për ekipin Zyra për gjithçka. Të shohim tani se çfarë do të bëjë milioneri. Ju lutem për një duar trokitje tjetër për ekipin Zyra për gjithçka, që pati 2 pikë. Tani të shohim se çfarë do të bëjë Kadriu në këtë lojë. Loja po fillon. Ma poshtë te ju. 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Ja, tentimi i parë i suksesshëm më njëherë për Kadriun. Manal. Në tentimin e dytë është i pa suksesshëm. Edhe i treti shkon huq. Ja, tentimi i katërt arrin që të shënoj pikën e dytë. Dhe në fund gjithçka mbetet baraz. Edhe një lojë. Do të thotë që do të përsëritet edhe një round tjetër për Tani Kadria. Prapun. Po, luaj i parit. Ja, po të gjuaj ajo e para, pse? Po me që se Ja, është kapi më pak ai edhe kap ajo më shumë, sa do me thënë kjo? Ja, tani ka. Po dalin parazim. Mirë, hajde, dil pra barazin prap. hum, lutem. Janë si penaltit, ta bëjmë me shohim 10. se çfarë do të arrijë të bëjë Kadriu. Po mirë. I pa suksesshëm në tentimin e parë, ka gjithsej 5 lugë në dorë. Ja, tentimi i dytë i suksesshëm për Kadriun. Pika e tretë e tij në përgjithësi. Edhe një tentim i suksesshëm për Kadriun, pika e katërt.
Ma lartë nuk numërohet. Edhe i pa suksesshëm është në tentimin e fundit, përsëritet edhe një herë. Jo, e këshaj dorën ma poshtë, edhe njerë. Edhe një tentim i fundit për Kadriun pa sukses. 4 pikë në total për ekipin e milionerit. Ta shojmë E uli dorën poshtë. Shpresoj që ekipi Gjyra për gjithçka i nevojitet pak motivim, kështu që duar trokitje ju lutem. Duhet të qëlloj 2 lug apo më shumë. Luga e pare pa suksesme duhet të përshëndrohen maksimalisht garuesit që të e qëllojnë në filxhan. Ma lartë, mirë. Ja tani tentimi i tretë. Gjimnazisti kam bërë këtë era. Mirë. Edhe ky pa suksesshëm duhet gjithsesi të qëllojë 2 tentimet e fundit për ta vazhduar garën. Ma lartë. Ato. Shohim se a do tjetë suksesshme. Lyra nuk ka arritur të qëllojë filxhanin, kështu që ky është tentimi i saj i fundit i pa suksesshëm. Është milioneri ai që i fiton 2 pikë të reja. Fitoria i takon ekipit të milionerit. Na mytët! Kjo loj kishte 2 pikë. Kemi edhe lojra tjera. Keni kopër i këthim. Kam një ide. I fatos, isha duke kritiku, sinqerisht, thash mos u krena, ke mujt një vaj. Per i këthim edhe lojë. Rezultati është 20-32 në favor të milionerit. Njëri këthim i madh për ekipin e milionerit. E kam një lutje prapë edhe për regjin, do të edhe për juve, tash si moderator, po edhe më herët kur hubni më thash mos e qeni ka shpesh rezultatin. Është dekurajues edhe për ata. Dhe për modestinë që kemi nuk dëshirojmë që të shohim dhe rezultatin këtu. Jo, dhe nuk do të shkojmë humbjen e kolegëve. Okej, as shohim humbjen as fitoren. Ne duam barazim. Barazim. Ne kemi ardhur për barazim. Një emocion, e kuptojmë edhe situatën emocionale çfarë Edhe kanë. na thatë edhe pensionista. Edhe në fillim ju kanë thënë, edhe kur kam humb, edhe kur kemi humb, ju kanë thënë mos e qeni rezultatin. Kena mirë mujt! Edhe në diçka në kontrat nuk e kemi na me na vërtit. Bala, kontrol. Janë ma dhjetë. Jo, është edhe çështja e autoritetit, çështja drejtorash, kupton? Kur drejton Okej. Ta shohim sfidën e radhës. Lufta me jastëk. Sfidantët duhet të hipin mbi një trat 12 cm të zgjerë dhe nga aty të luftojnë me jastëk në dorë, derisa ta zbresin njëri tjetrin nga trari. Nëse një pjesë e trupit të garuesit e prek podiumin, atëherë ai e humb lojën. Po në rast se 2 garuesit bim pavarësisht në të njëjtën kohë, brenda 2 deri në 5 sekonda, atëherë lufta përsëritet. Garuesit nuk kanë të drejtë të sulmojnë me zhymtyrët e tjera të trupit përveç se me jastëk. Janë gjithsej 5 lufta. Koha nuk është e limituar. Kjo lojë ka 15 pikë. E pam pra dhe loja lufta me jastëk. Një loj e dhomës së fëmijëve, se cili nga ne këtë loj e kemi lujt, po jo në këtë formë, besoj. Apo, Theo? E kemi luajtur për pa pikë. Pa pikë. Tani do të pikojmë. Kush do të luaj? Donati dhe Goni. Goni dhe Donati, një ballafaqim shumë interesant. si Rambo. Të sfidoj. E pranoj. Jemi gati edhe një për... tjetër. Edhe pranoj humbjen. Edhe si do qëllojmë ne? Pozicioni është ato. A më bën mua të qëlloj atë... Ai është si fëmia im, të vjen tur. Mund të qëlloj... Ja. Nuk e qëllon babën. Hajde baba. Po qëlloj baba o legend. Start! Nisni loja, jastëku duhet të mbahet vetëm me një dorë, jo me të dyjat. Agron. Loja rikthehet. Loja duhet përsëritet, keni rënë për afërsisht. Kemi rënë të dy një krosisht. Kemi rënë të dy si dëshmajgu. Do t'i lusja të dy garuesit që të ndalen për një moment, duhet ju them se jastëku mbahet vetëm me një dorë.
Jo me të dyat. Vetëm me një dorë, jo me dy. Aha, ja stik me një dorë. Vetëm me një dorë. Mbaj duhet mbaj. Po, thjesht me një dorë. Dhe që se Jemi jam... gati në pozicion të Nuk ka kam praun unë, Goni, kam praun. Goni, këtëm roba të pozicion. Ata gjuaj unë një, s'ma vetë. Jemi gati, start. Atër nisni raundin e dytë, pasi që raundi i parë ishte paras. Shohim se cili prej këtyre dy garuesve do t'jetë më i suksesshëm. Është Agroni që ka fituar. Do të marrë të mendja fitore kaq shpejt. 1-0 për Agronin. Kalojna në raundin e dytë. Goni, gati. Unë fitova 1, 2 do të fitosh, 3 dy marrën leja. Po ti drejt me kopja aptekun ajo. Dy loj ka dhe Ti drejt me kopja. drejt me kopja aptekun. Po pa stikun. Unë. Ja stiku kapja, stikun po. Jo. Do ta luçi Agronin që ta kap jashtë nga ana tjetër, jo. Agron, më dëgjon. Kape jashtë nga ana tjetër, pasi që e ke zinxhirin në anën e kundërshtarit mund ta nendosh. Thuaj o vllai që po e vras në zinxhir fjalën. Mund të startoni me raundin e dytë. Startojna, raundi 2. Shohim se a do të arritën aty të barazoj rezultatin. Dhe bie sërish Donati nga trau. 2-0 për Agronin dhe ekipin e milionerit. Një përqafim nga kolegët e tij, sa për Kurajo. Mund të filloni edhe me raundin e tretë. Raundin e tretë. Goni. Ka nisur edhe me raundin e tretë garuesit, shohim Donati duhet të jetë më i kujdesshëm. Dhe Agroni e humb pikën e parë. Edhe 2 raunde kanë vetur deri në fund. Jo kundërshtarin e sekondumet më ndrune se jo vazhdon. Kjo do të thotë se Raunde kemë. Publiku e do fakotin. E kom të shpirt. Momentalisht rezultati 2-1, shohim se çfarë do të bëjnë dy garuesit e rinj. Jemi gati. Starton raundi Me një dorë. 4. Cilën ti pëllon të majtën, majtë. Majtën e këtë. Okej. Atëherë mund të filloni Teknik. Teo duhet teknik për qëndrim. Po. Do të parë. Jo, pa to si erdhi në mes të Gati. lutën tani. Them pozicion. Them. Pozicion tani. Gati, start. Hajde, Andrej. 2-1 ju thash rezultati për ekipin e milionerit që momentalisht është duke kryesuar. Shohim se cili prej këtyre dy garuesve është Femiu që ka rënë. Barazohet rezultati. Barazohet rezultati 2-2. S'ka lidhe, më shoj pak, po me mos. Fitoj. Teo për qëndrim, themi. A shkojmë? Po, shkoni të dy. Nuk po zhirojmë modo. E kam vetëm një këshill për ekipin zyra për gjithçka. Përdore jashtë të kun ta qëllosh fëmijën në kokë, pasi që ashtu po fitojnë pikët. Aha, okej. Në Ti kokë. bjesh në kokë. Kokë i bjen që kjo pjesa nalta, po. si Pjesa lustet. që po vizlon. Okej, si Ta lustar. shikon nga koka bjeri. Qashtë është. Joja përsëritet, joja. Pse? Tëra përsërit me din kokën e lo. Jo, shkune Urshova. Urshova, Deri 10 sekonda. Enis, stop. Enis, ka përfunduar pasi që Femiu e tërhoqi. Tëra përsërit. Që tash të spjegoj. Kur im shova, shoh slow motion, kur im shova, bam ky rosi lis. Bam, bam. Mandeu në shtirova. Joja duhet më përsërit. Me që Femiu e ka tërhequr me dorë, loja përsëritet. Po kjo po së përsërit, Nuk s'ka keni përtim drejt. loja. Vetëm me jasakt. Nuk keni drejt Feo me dorë me të rritë. Fatos, atëre birë vetë, se po mdo këtë që po do shka me hu. Jo. Po, s'ka lidhe. Na kam pare, fatos me pare, po kjetë kanë. Edhe më ke grith me thojt.
Me orë, me diska. Atëherë t'ju përkujtoj se Gati, startojna raundin e fundit. ky raundi ka 15 pikë. Okej. Unë nuk po du me ta hip ato. Okej. Kuptoje se është sfidë, është lojë. Bëj pak propagandë. Foli pak Egër. Foli pak. Strategji Jo, prej se kjo. Femiut që është duke përdorur atë për t'ju afruar Fatosit. Fatos. Shohim se cili do t'jetë më i suksesshëm tani. Dhe është Femiu që ka fituar një duar trokitje, ju lutem. Kjo ke shitune. Unë distancuam shumë, ikëm shumë. Unë kam mendimin që loja këtu Kjo mbaron. e shitune. E shitune. Me pare kam fituar. Ishte e shitur. E shitune. Po Na me mund, po ne. rrimën. Një luftë shumë interesante, një ballafaqim. Nuk është interesante, po sikur ditët vllaubre, po na. Mirë me shkurbahine këto të dytët. 5 pikë, ja jep një Okej, ke me boks. Ta shohim edhe rezultatin deri me tani. 64 me 20. Shoma. Femiu dhe 2. Agroni i dhuruan ekipit 10 pikë, 47 me 20, deri me tani rezultati. Jo, pse? S'na kanë dhuru. S'ka dhurat. 47 me 20 pikë. Kjo lojë llogaritet me pikë, gjithsej kanë qenë 15 pikë. Si losh. Para kësaj juria e zgjedhet që fitum na, po okej, u shit loja. Po, në rregull. Kemi akoma lojë, rezultati unë të më rikthy, do të thotë që është humbje, Po mos të shkoni. Po më rëshushjo. 35 pikë. Na kanë orë me fitu, qysh? Keni me fitu. Edhe në qofë se humbin këtë lojë, nuk do të thotë që tërësisht nga gara eliminoni. Ja, po, jo, normal. Brana grupit ju, keni lojë me secilin e kështë. Po, Apo shkojmë shpe. Po mërzit, lyra. Ta shohim sfidën e radhës se cila është ajo. Gjeje Symbyllas. Në kutit e qelshit do të vendosen gjëra të ndryshme, ndërsa garuesit me sy të mbyllur duhet të gjenë se çfarë ka brenda. Garuesit kanë të drejta nuhasin, ta prekin me dorë si dhe ta shijojnë. Lojën e fiton ai i cili gjen më shumë gjëra. Koha nuk është e limituar. Kjo lojë ka 5 pikë. Loja e radhës pra ishte Gjeje Symbyllas, por të dashur miq, para se të startojmë lojën, ne duhet ta kryjmë edhe obligimin e produksionit ton, një blok të shkurt marketingut. Rikthehëm të dashur miq në emisionin më të ri, në një show shumë befasues me lojra shumë interesante. Deri me tani kemi pas një atmosferë shumë të bukur. Doni? Tani përpara kemi një sfidë tjetër, Gjeje Symbyllas. Lojtarët janë gati gjithçka, së pare marr ekipin e milionerit, Kadri, Eja me mu. Se mos mundin me një grop. Jo, këtu e ke tavolinën. Kjo është kutia jote e pare, Ke drejt me shiju, me nuhat, edhe starton lojën, Lyra, je gati? Gati. Eja, këtu e ke tavolinën, preke tavolina. Kjo është kutia jote e parë. Loja po Gjithsej keni 4 kutia. 5, 4, Kutia e parë është 3, 2, 1. Start. Loja starton.
rezultati është 30 me 47. Afrohet. Sa i kalojnë e fundet? Kalojmë në sfidën e radhës, ta shohim se cila është ajo. Kërcim në pishin. Garuesi duhet të kërcej nga trampolina mbi pengesën e vendosur dhe të hedhet në pishin. Dy garuesit janë në duel se cili kërkon më lartë. Ata kanë të drejtë të kërcejnë në çfarëdo mënyre. Lojën e fiton garuesi që kërcen më lartë. Kjo lojë ka 20 pikë. Pra, siç e pam edhe prezantimin, kemi ardhur te sfida e fundit. Ta shohim se cili do ta luaj këtë lojë. E kam propozimin shumë interesant. A propozimin a do të luajsh? Donati. Propozimin e kam shumë. Ele, edhe neve, donat. Në rregull. Kush do të nga ekipi ju Goni? Do ndrosh mbathjet për ne. Po. Nuk do jesh me ato. Jo, normalisht. Kam një propozim. Ja, bi fesë sepse s'ka flokët dhe s'lagin, domethënë s'ka ç't lagje. Laget leshi. Propozoj diçka. E nisi për neve. E nisi për ekipin e ju. Do i shplaj. Femi ju kërkon që unë të garoj për ekipin e milionerit, por... Je bosi milionerit. Isha. Po mirë, shumë t'i ka. Atëherë kalojna në studion 2. Edhe lagemi. Shohim garen e fundit. Femiu. Po. Të dashur miq, gjendemi në studion 2, është kjo sfida e fundit. Donati dhe Femia do të garojnë këtu nga trampolini, se cili po kërcen me lartë. Është sigur Donat. Është Donati pra garuesi i parë. Një duar trokitje për Donatin. Ju thamë se kjo lojë ja vlen gjithsejt 20 pikë. Dhe ai garues që kërcen më mirë dhe më bukur dhe ka përcen pengesat më të larta, loja starton. Do t'i fitoj pikët që mund t'ja fitojnë garën. Kërcimi i parë i Donatit, ta shohim. Ja, një kërcim fenomenal nga Donati. Një duar trokitje edhe më të madhe për Donatin, vërtet e meriton pas një kërcimi. Duhet të ngritet pengesa edhe më lartë. Ta shohim kërcimin e dytë të Donatit. Nëse vazhdon në këtë mënyrë, Donati mund të konkurrojë edhe në lojrat olimpike për ekipin e kërcimtarëve të Kosovës. Dhe ja dhe kërcimi i dytë i Donatit, fenomenal. Një duar trokitje më e përzemërt për Donatin, pasi që vërtet fenomenal është. Ngritet pengesa për herë të tretë. Donati mund edhe të vrapoj para trampolinës, si që thonë. Tentimi i tretë i Donatit dhe shumë vështirë se mund t'ja kalojnë milionerët këtyre tentimeve. Skoj me ca kurajo, Donati! Dhe ka prekur pengesën Donati në tentimin e tretë. Pengesa e tretë pra është ajo që e ndalë Donatin edhe për kundër kësaj një duar trokitje, ju lutem. Për Donat qofsën zyra për gjithçka. E tani ta shohim se kë e ka zgjedhur ekipi milionerit për të garuar, do t'jetë Femiu. Ai cili është duke bërë një test së pari. Një duar trokitje. Femi Ferrati për ekipin e milionerit. Femi gati, loja starton. Po. Ha? Po dhua? Ja, gara e fundit. Duket se ekipi milionerit është shumë afër të dorëzohet. Boll sakrifica, sakrifica këtyre vlerë të vlerësuar. Ta dorëzojmë lojën. Regullat e lojës janë, Goni, dikush duhet, Goni.
Dikush duhet duaj. Mirë. Vetë sakrifica e ekipit kundërshtar duhet të respektohet. Pash vetëm qorzohemi. Urime. Jo, sot ver kjo. Shte me komën. E nis. Se dorëzoni ju të buxhujt kë. Po pse e nisi? A dorëzoni ju. A dorëzoni ju. Jo. Ja e ke mikrofonin. Mos e shotonat, më maluaj. Fatos. Së paku le të zhvishet. Ja, s'pomoj, fali, edhe pak. E nisi po bëhet gati thua se ka me vrapu maratonën. S'pomoj, vesh pak. Knaqëm, besoj edhe ju teleshikues, jeni ndarë të knaqur. Super!